Tashmë është vendosur Shqipëria do të nisë prodhimin masiv të municioneve për llogaritë të luftës në Ukrainë, ku sipas planit fillestar do të prodhohen predha të 10 kalibrave të ndryshëm, duke pasur një rezervë edhe për kalibra të tjerë. Po si do të realizohet ky prodhim? Kush do ta financojë? Kush do ta drejtojë? Kush do të përfitojë? Burime diplomatike i than pamfletit se një trust i madh amerikan do të marrë në dorë të gjithë industrinë ushtarake shqiptare e të angazhojë specialistët që në vite kanë prodhuar municionet luftarake, por këto nuk mjaftojnë e shumë shpejt, mund të vinë punonjës të huaj të specializuar nga Ukraina për të marrë në dorë produksionin e materialeve luftarake në Shqipëri në shërbim të luftës. Shkurt, Shqipëria do të jetë nën kontraktore, një kontrate të madhe, ku Alex Soros ka një rol kyç, po shumë të madh në këtë ndërmarje. E njëjtë si me kontratat e burimeve natyrore, të naftës e gazit, shteti shqiptar nuk do të ketë rol të dorës së parë në prodhimin e materialeve luftarake. Qeveria shqiptare ose kompanitë të lidhura me qeverinë shqiptare thjesht do të jenë nën kontraktor për infrastrukturën. Nga java e ardhshme në Elbasan e Poliçan do të mbërrin disa nga kompanitë e mëdha ukrainase amerikane që do të riaktivizojnë prodhimin e municioneve. Gjithapësira në këtë ndërmarrje do të jetë zonë ushtarake. Askush nuk mund t'i afrohet, ndërkohë që nën kontraktore do të operojnë vetëm me furnizimin infrastrukturor. Siç mësohet, i gjithë ky prodhim do të bëhet nga një konsorcium që po merret me armët e Ukrainës, por në çdo vend evropian do të duhet të tregojë në tatime të gjitha të dhënat. Në Shqipëri nuk do të ketë asnjë detyrim të tillë. Vendi do të kthehet në një kantier lufte i njëjtë me fasonët e sipas gjasave do të ketë shumë të punësuar. Por nuk bëhet fjalë për prokurime nga kompanitë shqiptare apo kontrata të tyre. E tha edhe veti Edi Rama si dje edhe sot, po ende nuk ka pasur asnjë zë kritik që të flasë për të mirat, fitimet dhe rreziqet e vendit tonë që po kthehet në një industri e luftës së Volodymyr Zelenskit. SBA-t mësohet se i kanë kërkuar Edi Ramës nëse merr përsipër këtë detyrë, edhe Babloku ka thënë po, ndryshe nga viti 2013, kur refuzoi shkatrimin e armëve kimike sepse Ilir Meta dhe një pjesë e Partisë Socialiste i dolën kundër. Siç mësohet, Blinken i tij ka thënë nuk ka burr nënë që të model kundër. Pra me fjalë të thjeshta, Shqipëria është rikthyer në vitin 2013 vetëm se Edi Rama është më i fortë se më parë. Edhe institucionet e pavarura si SPAK për shembull nuk janë aq të pavarura, si pasojë e superioritetit të Ramës ndaj establishmentit perëndimor për Ukrainën. Po kush fiton më shumë në këtë rast? Shqipëria më pak dhe Edi Rama më shumë.